Stendat e librarive janë pasuruar me tituj të rinj librash të letërsisë shqiptare dhe gjinisë të letërsisë për fëmijë. Ndër titujt e rinj në treg është libri me poezi dhe proza poetike Para zbulesës, nga shkrimtari dursak Anton Bido. Është një libër me mbi 60 poezi dhe proza me tematik realitetin, filozofin dhe erotikën. Anton Bido është autor i disa botimeve të tjera, si libri me poezi dhe tregime, rëfime të plagosura, apo ai me tregime dhe novela Kuror Shkelja, si dhe autor në disa përkthime, si ajo e novelës Rinia është e bukur nga Herman Hesse, apo përkthimi romanit Koha e të fshetave nga Marcel Pagnol. Një tjetër botim i ri i përket gjinisë së letërsisë për fëmijë, është libri Në mbretërinë e fantazisë 2, nga Jeronim Stilton, i shqipëruar nga Agim Doksani. Është një libër me aventura në mbretërinë e fantazisë. Autori i këtij libri është një nga më të njohurit në këtë gjini, ku librat e tij janë përkthyer në 40 gjuhë të botës, duke shitur rreth 85 milion kopje në mbar botën.